Zoti është një, i pa fillim dhe i pa mbarim, krijues i kësaj gjithësie, krijues i çdo gjëje, krijues edhe i njeriu të cilit i takoi përgjegjësia dhe mëkëmbësia mbi sipërfaqen e tokës. I madhi Zoti dhuroi njeriu të veçori, atribute e cilësi, me të cilat e dalloi nga të gjitha krijesat e tjera, duke kërkuar në vazhdimësi prej tij, në përmjet shpalljes dhe dërgimit të pejgamberve, besimin në Zotin një dhe largimin nga idhuj adhurimet apo besimet e kota, nga se i vetmi Allahu është ai i cili meriton të adhurohet dhe ai është mëshirëplot dhe ai është i cili mëshiron. Allahu thot, Zoti juaj është një, Allahu nuk ka Zot posti që Fundacioni Rinis Islame me qendër në Zvicër në bashkëpunim me Radio Televizion Islam organizuan këtë tur në disa qytete të Kosovës për të treguar atmosferën në muajin e Ramazanit. Sa i vështirë është ky muaj i Ramazanit, plot mëshirë, mirësie e begati, nëpërmjet të cilit i madhi Zot i dha mundësi njeriu që ai ta njohë veten, ta fus veten në garë se kush po fiton më tepër nga këto shpërblime që i ofron ky muaj. Sikur ti kuptonim mirë vlerat e këtij muaji, vërtet do të donim, si që thot pejgamberi, që i tëri viti të jetë Ramazan. Vizitën tonë nisëm nga Prishtina, kryeqyteti i Kosovës së vuajtur, që edhe në kohë lufte ka ditur të ruajë traditat fetare.
Ka dyshim se prej Ramazanit në Ramazan, them prej pas luftës, tek ne në Kosovë, edhe në Prishtinë, po edhe në qytete tjera, unë them se jemi duke përjetu ndryshime, kisha me thonë, shumë pozitive, dhe atë sidomos të kështresa e rinis. Ka deshte Allahu Xhërrishanu që vërtet prej vitit në vit jemi duke pasë edhe në aspektin e agjerimit, por edhe në aspektin e përgjigjes ndaj ezanit që iftën pra besimtarët anëkënd Kosovës, e shofim se gjendja është duke ndryshu në aspektin pozitiv edhe pra te jemi dëshmitar, kisha me thonë, të fenomenit të faljes e namazit edhe gjatë vakteve, kisha me i qujtë ashtu do tëtë të tjera që në pes kohët e namazit, por sidomos kur fjala e tarawive. Myftiu tregon për ne edhe mënyrën se si janë organizuar faljet në xhamin e tij gjatë muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Sa i përket idesë ligjëratës ditore, me cilën jemi duke u shoqëruar do të thotë gjatë këtij Ramazani, ideja ka qenë hëtë edhe si iniciativë e në mëhershme, por me cilën jemi marrë me të hëtë si ligjëratë javore. Nërsa përshkak të veçorisë e Ramazanit edhe përshkak të asaj se vërtet shpirtrat edhe mendit e njerëzve janë më të përgatitur që ata të jenë pak më afer në hëtë edhe ligjerimit edhe Kur'anit edhe gjamis edhe namazit e kështu më radhë, ne kemi po të udhës që në Ramazan pra ta shëndrojmë këte në ligjerat ditore e cila edhe është ligjerat paka shumë specifike edhe cila trajton pra aspektin e haditheve të pejgamberit e islam edhe komentimin e tyre. Pas bisedës së gjatë me miftiun Muhamedin Abazi, të gjithë së bashku si ishim në faljen e namazit, ju drejtuam restoranteve dhe kafeterive për të këmbyer së bashku biseda vllazërore me njëri tjetrin. E me njëherë pas namazit, edhe në qytet nisi përsëri popullimi rrugëve kryesore, duke i qarë që falje namazit zbrazi rrugët prishtinase dhe i mbushi shtëpitë e Zotit. Në qëndrimin tonë në Prishtinë në shkuam dhe vizituam medresen Alaudin, ku vlen të përmendet fakti se fati i medreses është i lidhur ngushtë me fatin e popullit të Kosovës. Gjatë vizitës në medrese, ne takuam dhe biseduam me ish nxënësin dhe tani drejtorin e medreses Alaudin, Bahri Simnica, e ku ne u njohëm me të kaluarën e vështirë dhe të tashmen e bukur të medreses. U njohëm gjithashtu edhe me të gjitha ambientet të cilat janë në dispozicion të 780 nxënësve të cilët mësojnë aktualisht në këtë shkollë. Për Bahri Simnicën, medreseja Alaudin është ndër 5 shkollat e mesme më të mira në Kosovë. Kjo medrese tash, jo që është gjeruar vetë vetiu, por kjo tash si motët e sojnave që janë gjeruar në Sanxhak është medreseja, në Maldezi medreseja, në Shkup medreseja, po pritet shumë shpejt në Preshev, Vrujan, Avstjet, një medrese atje. Mrenda për mrenda këtu kemi paralelit e ndara që jam e kuptuar se merita dhe puna që përmenda pak më herët e gjellarëve të vjetër, e drejtorëve dhe profesorëve tanë që kemi pas, ka bërë që kjo shkollë të rritet në këtu përmasa që në trojët qytetarë të ketë të botëshëm kuadër i cili përgatitet për çështjet qytetare me qëllim që pas kemi nevojë asgjë nga jashtë, por vetëm nga brenda. Fatbarësia që na është mundësuar që të studiojmë jashtë në vetën e ndryshme të botës, qofshin ato islamet, qofshin jo islamet. Kur them jo islamet, për arsye se nxënësat tonë tani kanë të drejtë me shku ku të donë, janë të barabartë me çdo nxënës tjetër. Fatbarësisht, po e përmbyllë kështu, po them, për arsye se ka një histori të bukur të gjatë, kjo shkollë për viti 3 radhës që llogaritet në mes, por e para e gjitha shkollave të Kosovës, shkollë mesme, do thotë me kulturën, me civilizimin, me disiplinën, me rregullin, me rendin shtëpiak, me nivelin e shkollimit, dhe përparësia numër 2 që neve na vën të krenohemi si institucion dhe si varësi dhe si medrese, se nxënësat tonë për momentin janë studentët më të mirë në Universitetin e Prishtinës. Vizita jonë në këtë shkollë, përgatitëse e denjë e brezave të ardhshëm, kishte edhe një qëllim tjetër,
atë të njohjes me obligime dhe aktivitetet fetare të nëzënësve të saj, gjatë muajt të madhërueshëm të Ramazanit, si edhe plan projekti për ndërtimin e një konvikti për vajzat e medreses. Në Prishtinë e vijuam aktivitetin ton të kshoqata Akea, ku na priti sekretari kësaj shoqate fetare, Sabri Makolli. Për ne e i tregoj sferën e gjërë ku Akea është rinë aktivitetin e saj, por për të, edhe pse është një shoqatë civile gjithë përfshirëse, ajo vazhdon të japë kontribut të shmuar në aktivitetet fetare të organizuara gjatë muajt e Ramazanit, ku bashkëpunimi edhe me shoqata dhe organizata si motra, bën që kontributi tyre të bëhet edhe më i madh. Asociacioni për kulturë Duke Ndarsin, AKEA, është një organizatë vendore e cila merret me një spektër të gjerë të përshveprimeve të jetës shoqërore, veçanërisht ato që ka të bëjë me shoqërinë civile. Mirëpo në këtë rast po i referohemi aktiviteteve të Ramazanit që kanë një dimenzion të veçantë në jetën kulturore, mirë po ato reflektohen në sfera tjera të jetës shoqërore. Ndër aktivitetet që AKEA organizon, ose e ka të shtirë për shveprimin e saj në jetën shoqërore, janë aktivitetet që kanë të bëjnë me bamirësinë, njëri prej projekteve qendrore që njihet si Shporta e Ramazanit. Aktivitetet tjera pak a shumë të fushës që mund ndalidhen të jenë edhe kulturore, po edhe bamirësisë, janë iftaret që shtrohen me kategoritë ndryshme të shoqërisë. Gjithashtu aktivitetet tjera të jetës kulturore janë edhe organizimi tribunave të ndryshme, panajireve. Njëri ndër, me thonë, projektet ose aktivitetet qendrore është panajiri kulturor që organizohet tash e sa vite në qytetin e Prizrenit, që Prizreni njihet dhe si një, me thonë, krye qytet kulturor i Kosovës. Përveç kësaj, bëhen edhe aktivitetet tjera që janë nështë pak a shumë natyres rekreative, sportive, po që ndërlidhen me tjerat. Është turneu që njihet turneu humanitar Kupa e Bajramit, që ka traditë 10 vjeçare veç në qytetin e Prizrenit, e që paralelisht zhvillohet edhe në disa qytete tjera. Më pas udhëtimin tonë vijuam në Vushtri, ku ndalëm në xhamin 600 vjeçare Gazi Ali Bek, një ndër xhamit më të vjetra në Kosovë. Në këtë xhamin apriti miftiu Halil Avduli, në një ambient të këndshëm, ku përshtypjen më të madhe për këtë xhami na e la pjesëmarrja e madhe e moshës së re në namaz. Fondacioni Irnis Islam e organizoi një iftar edhe për vëllezrit besimtar të kësaj xhamie. Miftiu Halil Avduli foli për vlerën e madhe që ka shërbimi për vëllain musliman dhe dhënia e çdo ndihmese që ai ka nevojë, pasi kjo është edhe një nga porositë e pejgamberit Muhamedi alayhi salam, e ku shpërblimi për këtë vepër është mjaft i madh. Xhamia më të vjetra në Kosovë. Xhamia në cilën na falim edhe sot e bënëm iftarin, është ka shënime historike që është ndërtuar në 1410. Në vitin 2010, kjo xhami ka pas 600 vjet, që në këtë sipërfaqe falen njerëz dhe i bin Zotit të sejtë. Ka dhe ishtë Allah në ndërru që edhe na më qimë pjesë e atyre sejtëve që jenë bojë gjatë që pësoj kove. Pra ndaj, e lusim Allah që Zotit ne prënej gjitha adhurimin, gjitha përpushtimet. Në radhë dytë jemi falendërues sidomos për Fondacionin Rini Islame, e kemi edhe përfaqësuesin në lëvizjen këtu si sigurisht pas pjesë të amë fjalë. Jemi falendërues për gjithë ata vëllezër dhe motra që po kontribuojnë vazhdimisht. Në këtë takim, fjalën përshëndetëse e mori edhe kryetari i Fondacionit Rini Islame me qendër në Zvicër, Lulëzim Lecaj, i cili vlerësoj qasin e të rinjve me fejnë islame. Gjatë
Këtë në ditë e kemi ndu se ku t'i bajmë disa iftare në trojëve tona, e ndërto, ka qenë edhe Gjamija ju, të thotë ju faktikisht. Edhe në shfrytëzojmë rastin në emër të aktivistëve edhe të donatorëve, ju mendoj se keni qenë shumë musafir të mirë, edhe ka që rinis, ma ka marrë meni që ka ka si një të mulla hali në njëmë, me mulla hali në po në gjami këtu s'kam qenë kur. Kështu që ju falenderoj për aktivitetet e juve, për dashë mirësin, për gjitha që ka ju pononi dhe veproni për islamin. Më pas ne vijuam udhëtimin ton në Obiliq, në xhaminë e Hashaneve, ku së bashku me besimtarët e tjerë, falëm namazin me imam Recep Çekrezin. Në programin në vazhdim kishim parashikuar edhe një takim në Prizren, ku Fondacioni Liris Islame kishte organizuar edhe atje një tjetër iftar për vëllezrit besimtar musliman. Gjatë rrugës, u ndalëm dhe shijuam panoramën shumë të bukur, frymëzuese dhe relaksuese të Kosovës, ku edhe lodhja më e madhe të kthehej në një frymëzim. Bëritëm në Prizren, qytetin e lashtë historik pranë Lumbardit, në shpatet piktoreske të Sharrit. Prizreni është një ndër qytetet më të vjetra dhe me një histori të gjatë të pasur të gjitha trevave shqiptare. Gjatë periudhës romake, qyteti quhej Theranda, ndërsa gjatë kohës së Bizantit, quhej Prizriana. Në për këto hapsira në të kaluarën kalonte magistralia e vjetër Dardane, që lidhe Lezhën me Nishin. Për Prizrenin zakonisht thuhet se është qyteti muze, ose qyteti i burimeve dhe i bukurive. Përndryshe, Prizreni është qyteti më i pasur kosovar me përmendore të kulturës, ku në mbrojtjen e shtetit janë më tepër se 65 përmendore të patundshme dhe mbi 600 përmendore historike dhe kulturore, të cilat janë të lëvizshme. Në Prizren, ne mbritëm në kohën e namazit, ku drejtuam tek xhamia e Bajrakut. Mushriqatun bid-dhiya. Madinati shariqatun mushriqatun bid-dhiya. Mufamatun arjauha min hajrat tiya. Tazra'u fiha nuthulan fiha ma'ani. دمت لنا مشرقا شاء
شارقة دمت لنا دمت لنا مشرقا ودام بانيها الذي أضحى اليد المنفقا دمت لنا مشرقا يا شمما عشقت بقرب كان الجبل تصبع من غيرتها حاملة Pas faljes e namazit, shkuam të bëheshim pjesë e përbashkët me të gjithë vëllezrit besimtar musliman në iftarin që Fondacioni i Rinisë Islame kishte organizuar në këtë qytet. Gjatë gjithë kohës që zgjati iftari nuk mungoi për asnjë moment fryma vllazërore islame e këtij qyteti shumë vjeçar, që bashkë me historinë e tij ka trashëguar ndër breza deri më sot. Edhe një pjesë të rëndësishme të historisë së fesë islame në Kosovë. Pasi shijuam iftarin, kryetari i Fondacionit të Rinisë Islame me qendër në Zvicër, Lulëzim Lecaj, bëri një përshëndetje të shkurtër. Unë jam Lulëzim Lecaj, kryetari i Fondacionit të Rinisë Islame, sponsor për ndryshe i këtij iftari. Inshallah Allahu ja u bën kabull Ramazanin edhe fondacionit si fondacion inshallah do të jesh problem për këtë iftar dhe iftare tjera inshallah. Ju urojmë edhe juve sukses edhe inshallah ju ka bo mirë këtë iftar. Selam aleikum. Mushriqatun bil dhiya Pas iftarit u shplodhëm pak në zonën e hamamit, ku aty takuam edhe profesorin e njohur, Hafiz Hajreddin Hoxha. Sharikatun dumt lana mushriqa wa dama baniha alladhi adha al-yada al-munfiqa. Dumt lana mushriqa ya shamman 'ashqtu bi Unë e quaj ata fabrika e hoxhallarve, po fabrika e ardhmërisë ummetit islam. Në për këto medrese, në për këto fakultete, këtu do të të formohen kokat dhe këtu përgatiten gjeneratët dhe kuadrat e ardhshme. Prandaj, na duhet të mbledhim zemrën e tyre konfidencen, besimin në veten e tyre, se këtë profesion që kanë ardhur, këtë shkencë, shkencat e islame, që studiojnë nuk bën ata që të frigohen do të thënë nga ky profesion. Atyre duhet të mbjellim zemrat e tyre do të thotë nuk është edhe kushtimisht çdo kush që vjen me medrese më bëh hoç. Mirë po qëllimi final dhe vizioni medreseve unë me sa kuptoj është që ata të dalin do të thotë një kuadër i edukuar do të thotë për të ardhmen që nuk i shkel bazat e parimet fetare. مدينتي شارقة مشرقة بالضياء مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء تزرع فينا بثلا فيها معاني الغباء أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء مشرقة بالضياء مدينتي فاضلة ذو الفضل قد شادها شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها مشرقة بالضياء تقرأ في البر لها مشرقة بالضياء مدينتي شارقة مشرقة بالضياء مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء تزرع فينا مثلا فيها معاني الغباء أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء دمت لنا مشرقة شارقة دمت لنا مشرقة ودام بانيها الذي أضحى اليد المنفقة واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتي Mëtej ne udhëtimin tonë vijuam në Gjilan, në xhamin më të vjetër të këtij qyteti, që besimtarët e njohin me emrin xhamia e medreses,
nërsa emri zyrtar i saj është Xhamia Atik. Kjo xhami është mbi 400 vjeçare dhe përcjell vlera të jashtëzakonshme historike, arkitekturore dhe fetare, ku për këto cilësi ajo është bërë pjesë e grupit të monumenteve kulturore, të cilat mbrohen nga ana e UNESCO-s. Edhe në këtë xhami ndihet atmosfera e muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Në vizitën tonë në Atik, u mirëpritëm nga imami Janus Leka, i cili na tregoi edhe detajet të tjera të ecurisë kësaj xhamie. Kjo xhami përmban dy. Në zyrtarisht në dokument është xhamia Atik, ndërsa tek masa, tek populli, tek vjazet njihet si xhamia e medresisë. Në fillim ka qenë në një pozitë jo të mirë, në gjendje jo të shëndoshme, një farforme, një farmire. Ne kemi bashkëpunuar me organizatën e UNESCO-s edhe monumenteve historike, kulturore të cilat janë, edhe ne ata na kanë dhënë instruksione se si me vepru, si me përmu dhe çka është e lejuar dhe çka nuk është e lejuar. Pjesa, një pjesë e gjysë e xhamisë këton është e vjetër edhe është në mbrojtjen e UNESCO-s apo monumenteve historike. E kanë vizituar edhe profesorët e Unionit Evropian. Kjo xhami ka vizitorë shumë edhe nga jashtë, nga vendet e ndryshme, nga Turqia. Kur vin njerëzit nga Perëndimi apo vendet e ndryshme, si xhami në Anamorov ju prezentohet xhamia Atik për shkak të lashtisë. Imam Janus Leka për Radio Televizionin Islam foli edhe për muajin e madhërueshëm të Ramazanit, si dhe aktivitetet që realizohen me këtë rast në xhamin e tij. Ne zakonisht në muajin e Ramazanit kemi nganjëherë në ditët të cilat janë ditët me rëndësi, si për shembull fillimi i muajit Ramazanit, pastaj dita e 15 e muajit të Ramazanit, dita e 17 që është lufta e Bedrit, në fund të dita 20 Slidimi i mjekës apo i tijove, nata Lejletul Kadrit të ligjerohen edhe para namazit të drekës. Njoftohen xhamati edhe ligjerohen. Pastaj, po nonën tjetër për çdo ditë para namazit të drekës, dikon prej orës 11:30 ose 12:30 në varet e ndryrimit kohës së orës, atëherë fillon me leximin e Kuranit. Për shkak se vet Ramazani është bismillahin, shehru Ramadan alladhi unzile fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Allahu جل شأنه natyrisht vetëm një herë përmend Ramazanin, muajin e xherimit në Kur'an, edhe nuk mjafton për besimtarët që janë përmendur për arsye se Kur'ani ka zbritur në muajin e Ramazanit. Gjatë qëndrimit tonë në xhamin Atik, ne padëm biseda edhe me besimtarë të ndryshëm. Vjetë i kam 1923. Ja. Pekër ja kom nëshë, bërë e pekër ja kom nëshë 11 vjetë në një mume, 78 Ramazana me kënërë si sëtë i bëna. Edhe para këtu që 37 vjetë i mbronë, mi lanë që gjami i më falë, më falë shumë gjamië, po në që gjami i më falë me drezës. Po një lofë edhe hanë në danë, kemi ka përqinë mirë, edhe sot i kemi punë mirë për në gjami, kredi kemi në regëllë, hozën e kemi të zotin, edhe jo vesh me thonë vëlla me nëzirët dhe për zotin, jo? Edhe sot, inshallah, zotin me të mira, ka përcemi, inshallah, me të mira, jetuaj. Pejtë në vjetë që të në dhëmë që të gjemi, e marë të arshë, pejtë në vjetë në dhëmë të përgjë të përgjë, edhe pejtë e tësit. Edhe sot këmë vjetë në vjetë të përgjë. Ramazani këtu është në përse shumë në madhe, se jemi në përmënës dhe përmënë në qëmatit. Kemi një përse madhe, në shumë në përse. Në përëm të më atje, atje është të përmënësi, po atje është pak në përmënësi. Në që atje është, në përmënë pak në vodë, i fëtari më shumë në madhe. Pra thamë nga obligime punë e fatu e dinamike në vetë. Po përë 33 vjetë dhe më kanë tash 33 vjetë, Ramazani ka më në qëtë më të shumë.
fiu.